Përshëndetje dhe mirë se vini të shihni videon roli ATP në qelizë. Qelizat mbështeten në ATP për kapjen dhe transferimin e energjisë lirë që u nevojitet për të bërë punë kimike. ATP-ja operon si një lloj monede energjie në qelizë, përveç rolit të saj në çlirimin e energjisë, ATP-ja është gjithashtu një nga nukleozidet trifosfate që përdoren për sintezën e ARN-s. Në vazhdim un kam paraqitur strukturën dhe hidrolizën e ATP-s, që është shpjeguar këtu në këtë faqe, por unë nuk po e lexoj, ju e keni këtu, po kaloj tek struktura skematike e ATP-s. ATP-ja paraqitet në mënyrë mjaft skematike nga një bazë azotuar, një sheqer me 5 atome karboni riboz dhe 3 grupe fosfat. Këtu unë kam dhe molekulën e adeninës dhe të ribozit me të gjitha atomet. Kjo është një skemë e përgjithshme, në faqen tjetër unë kam paraqitur strukturën dhe hidrolizën e ATP-s tani. Pra kemi një molekulë ATP-e këtu me adeninën, me ribozin dhe tre grupe fosfat. Si që shini grupet fosfat këtu kanë ngarkesa negative. Këto ngarkesa negative nuk janë gjë tjetër veç se janë forma ionike e acidit fosforik. Po të shikoni në këtë diagram këtu, në të majtë është acidi fosforik dhe kur largohen protonet e hidrogenit, a i kalon në një formë të ionizuar me ngarkesa negative këtu, dy ngarkesa negative këtu dhe një këtu tre. Tani, kur molekula e ATP-s bashkohet me ujin, procesi quhet hidrolizim, dhe uji çahet dhe formon një proton, jep një proton hidrogen këtu në të grupin e dytë fosfat, edhe një grup OH tek fosfati i tretë, dhe ky veçohet, çlirohet, dhe quhet fosfat inorganik, dhe i e qëndron për inorganik dhe ka këtë formulë, HPO42 ngarkesa negative. Gjithashtu, formohet ADP-ja, dhe po të kalojmë tani nga e djatha në të majt, procesi quhet dehidrim dhe formohet ATP-ja. Tani kur ATP-ja hidrolizohet pra bashkohet me ujin dhe jep ADP dhe grupin fosfat, çlirohet 32 kJ për mol energji. Delta G do të thotë ndryshimin e energji, delta ndryshimin e energji. Ose 7.6 kilokalori për mol. Pra kur hidrolizohet ATP-ja. Në këtë faqen këtu, unë kam shpjeguar, kam vazhduar shpjegimin, dhe këtu, në këtë pjesë këtu, unë jam përgjigjur kësaj pyetje, pse hidroliza ATP-s çliron kaq shumë energji. Dhe kjo është për faktin se tre grupet e fosfatit janë të ngarkuara negativisht. Këto ngarkesa negative të grumbulluar në këtë pjesë shtyjnë njëra tjetrën. Kujtojmë se ngarkesat e njëjta elektrike shtyjnë njëra tjetrën dhe ngarkesat e kundërta tërheqin njëra tjetrën. Pikërisht kjo sjellje kontribon në paqëndrueshmërinë e këtij rajoni të molekulës ATP-s. Pra bishti trifosfati i ATP-s është ekuivalenti kimik i një suste të kompresuar, të shtypur, që ka shumë energji potenciale, që shëndrohet në energji kinetike kur susta lirohet. Pra ky është një krahasim i ngarkesave tek bishti i ATP-s. Këto janë tre grupe fosfat që duken si vagona që vijnë pas një lokomotive këtu dhe këto mund të lëshohen, nëse lëshohet një formohet ADP, nëse lëshohen dy formohet AMP-ja. Adenozin monofosfati, nëse bashkohet një formohet ADP, nëse bashkohet dhe i treti ATP nga kundër të pra. Në faqen e tretë unë kam shpjeguar si e kryen punën ADP-ja. Dhe kjo është paraqitur këtu me të shkruajtur. Ju mund ta lexoni vetë. Dhe në faqen e fundit, rigenerimi i ATP-s. Përsëri është shpjeguar me fjalë gjithë procesi, ju mund ta lexoni vetë. Tani, le të kalojmë tek si e drejton ATP-ja
punën kimike në qelizë. Dhe marim një shembul këtu. Unë kam marrë acidin glutamik dhe amoniakun, a i prodhon një aminoacid glutamin. E është një mekanizm shumë i rëndësishëm në qelizat tona, sepse largon amoniakun, që është një helm për qelizat tona, nga indet e ndryshme të muskujve dhe veshkave në tru e tjerë. Tani, ky reakcion është një reakcion që nuk zhvillohet vetvetiu, nuk është spontan. Ky kërkon energji. Pra, acidi glutamik dhe amoniaku që të formojnë glutamin duan energji dhe duan pikërisht 3,4 kilokalori për mol. DG ose delta G është ndryshimi i energjisë lirë midis produkteve të një reaksioni dhe reagentëve të reaksionit. Tani, me veprimin ATP-s, bëhet e mundur formimi i glutaminës nëpërmjet dy stadeve. Stadi i parë, acidi glutamik vepron me ATP-n. ATP-ja i jep një grup fosfat dhe formohet një komponimi ndërmjetëm këtu, me një grup fosfat këtu. Dhe çlirohet ADP-ja. Nga ana tjetër, ATP-ja jep ADP dhe grup fosfat dhe energjia që çlirohet këtu është 7,3 kilokalori për mol. Pra reaksioni do 3,4 kilokalori për mol dhe hidroliza e ATP-s prodhon 7,3 kilokalori për mol. Tani, stadi i dytë është ky komponimi ndërmjetëm tani, është në gjendje tani të bashkohet me amoniakun dhe të prodhojë produktin përfundimtar të këtij reaksioni që është glutamina, që është një aminoacid dhe një grup fosfat. Pra, procesi, siç e thash, kalon nëpërmjet dy stade. Tani le të shikojmë llogarisim në total tani energjinë. 3,4 kilokalori për mol duheshin për të zhvilluar reaksionin, 7,3 lirohen nga hidroliza e ATP-s, kështu që neto kemi 3,9 kilokalori për mol. Ky është një reaksion eksergonik, pra çlirohet energji. Bëhet reaksioni dhe mbetet energji akoma. Kjo është një mënyrë se si ATP-ja drejton punën kimike në qelizë. Dhe e fundit fare është rigjenerimi i ATP-s. Si që thash, ATP-ja vepron me ujin dhe ky proces quhet hidrolizë dhe çlirohet energji. Kjo energji duhet për transportin aktiv në qelizë, duhet për lëvizjen e qelizave, duhet për anabolizëm, për sintezën e makromolekulave nga molekula më të shkurtra. Dhe hidroliza e ATP-s jep ADP dhe një grup fosfat. Tani, për të bashkuar ADP-n me grupin fosfat tani duhet energji tani. Dhe kjo energji vjen nga frymarrja qelizore, nga glikoliza, vjen nga frymarrja qelizore aerobike që kryhet në mitokondri, vjen nga katabolizmi i zbërthimi i substancave dhe tek bimët merret nga dielli. Pra, sigurohet energji dhe ADP-ja me grupin fosfat formon përsëri ATP-n. Pra, sinteza e ATP-s nga ADP plus grupi fosfat kërkon energji dhe energjia sigurohet në këto dhe cikli vazhdon në këtë mënyrë. Faleminderit që shikuat videon dhe në qoftë se ju ka pëlqyer, subscribe.